qëndruan të mbyllura për më shumë se 2 muaj. E nga 1 qershori pas lehtësimit të masave ndaj pandemis, ju kthyen punës kafeterit dhe bizneset tjera, por duke respektuar rekomandimet e institucioneve shëndetësore. Puna atyre do të vazhdoj për kundërshtimit të rasteve me koronavirus ditëve të fundit. Ministria Shëndetësisë nuk planifikon rikthim të masave anti-Covid. Masat janë të hapra, masat kanë ndodhur para 2 jave dhe lirimi i tyre tash konsiston në atë që mos kujdesin e përgjithshëm të majtjes së distancës, bartjes së maska, higjienës dhe inkubimi tash vetëm ka dalë në sipërfaqe dhe në ditët në vijim. Kjo është diçka e pritshme. Ndërsa rikthim nuk do të ketë asnjëherë. Pos me manualin e ri që do të futet në përdorim nga e hëna, Ministri Zemaj ka një ide për të balafaquar me një val të re të virusit. Ne do të kalojmë në testime masive dhe atëherë do të aletsojmë dhe do të koordinojmë punën më mirë. Derisa edhe inspektimet në për biznese do të jenë më të shpeshta. Tash edhe shtimi kapacitetëve i ministrisë me 200 profesionistë shëndetësor, teknik të ndryshem, inspektor, do të bëjmë të mundshme që ndoshta këto vizitat jenë ditore, orë pasore. Pronarët e bizneseve shprehen të gatshëm për bashkëpunim me institucionet në mënyrë që të mos ketë masa të reja. Shumë mirë, ne të krymë punën e vetë që shduhet edhe na kena mundu, do më thonë, maksimum me respektu ato, do më thonë, masat e tyre vendime që i kanë marë. Vetëm gjatë kësa jave, pozitiv me COVID-19 kanë dalë 203 persona nga 1573 sa janë testuar.